Lagja e studentëve në Tetov që për një kohë të gjatë ishte një zorë qore për qytetin e Tetovës, me infrastrukturë të parregulluar, pa ndriçim publik, e zhytur në baltë. Pas shumë premtimeve për rregullimin e infrastrukturës në këtë pjesë të qytetit nga ana e komunës së Tetovës, së fundmi kanë filluar punimet për ndërtimin e pjesës së parë të rrugës, rregullimin e shtigjeve përkombësor si dhe për vendosjen e ndriçimit publik. Vlera e përgjithshme e investimit për fazën e dytë të rregullimit të infrastrukturës në këtë lagje është 3.200.000 denar. Mjet e këto që komuna e Tetovës i ka ndarë nga buxheti i saj. Në lagjen e qytetit të studentëve, siç e njohim ne këtu në Tetov, ka kaluar faza e parë, tani po vazhdojmë me fazën e dytë të punimeve. Konkretisht faza e dytë të punimeve ka të bëjë me vazhdimin e ndërtimit të rrugës brenda lagjes. Gjithashtu këtu paralelisht do të rregullohet edhe sistemi i ndriçimit publik dhe i trotuareve. Vlera e përgjithshme e këtij projekti apo fazës së dytë kapën shumën prej 3.200.000 denarë. Nga ku janë siguruar këto mjete dhe edhe faza e parë dhe faza e dytë sa vlera e përgjithshme e gjithë projektit? Tani vlera e përgjithshme e projektit është diku në 8 apo 9 milion denarë. Realisht buxheti është vetanak nga ana e komunës së Tetovës. Gjithsesi se do vazhdohen punimet edhe për pjesën tjetër të mbetur, mirë pa jo dëngelet për në vitin e arshëm që të regulohen komplet, dhe me thonë ajo pjesë e lagjes të regulohet. Për ndryshe në regulimin e plot të infrastrukturës në këtë lagje, në projekt të punimet janë paraparë të realizohen në tre faza, dhe në përgjithsi, realizimi i tërsishëm i këti projekti, komunës do t'i kushtojnë mbi 8 milion denarë.